Duke citani lidhjen e drejt për drejt, e kemi gati, po e kaloj lidhjen me njëherë tek Leo. Leo, përshëndetje. Përshëndetje, Adelina, për ty dhe të gjithë shikuesit e Studios A. Ashtu, dhe si që është të bërë editur, sot po zhvillohet ceremonia e varrimit të producente senior Vjosa Berisha, e cila ndroi jetë para pak ditësh, pasi humbi betejën me sëmundjen e kancerit. Për ta përcjellur atë, për në banesën e fundit janë mbledhur një numër jashtëzakonisht i madh njerëzish, krahas familjarëve, edhe shumë miq e bashkëpunëtorë të Vjosës, të cilët patën rastin që të punojnë me të. Edhe pse fshehja e trishtimit në rastet e tilla në një humbje kaq të madhe është jashtëzakonisht e vështirë, ata gjatë tërë ditës sot janë shprehur të lumtur që kanë pasur rastin, fillimisht ta njohin një person si Vjosa e mandej edhe të bashkëpunojnë me të. Ajo pas vetes lan një bagazh të jetë të madh artistik, për të cilin do mbahet mend gjatë, ndonë se trupi i saj po vorroset sot. Vjosa u kthye përfundimisht në qytetin e saj për të shtuar kështu edhe një yll mbi Prishtinën e bukur. Neve nuk na mbetet tjetër veç se të shprehim ngushëllime për familjarët, miqet dhe të gjithë komunitetin artistik, ndërsa po ulem me pamje nga ceremonia e varrimit. Pra, dashur me që e kemi ndjekur varrimin e producentës Vjosa Berisha, familjar me që e bashkëpunëtor me lotë në sy e dhimbje të madhe, po japin asaj lamtëmirën e fundit. Pa diskutim, Vjosa Berisha është një emër që dha një kontribut të jashtëzakonshëm për artin dhe kulturën në vendin tonë. Po kalojmë tani në diçka tjetër, do të ndrojmë krejtësisht atmosferë, kanë betur vetëm edhe disa ditë deri në festën e Kurban Bajramit, e ku përnder të kësaj feste, Islamic Relief do të sjell një, realizon në fakt një kampanjë e cila fillon pikërisht sot. Ata kanë menduar që në këtë bajram të gëzojnë fëmijët jetim në një formë ndryshe, qoftë me ushqim apo edhe veshmbathje, por për detajet e tjera i diskutojmë në studio.